ka të bëj me një enciklopedinë ngjarjesh, në të cilët në këtë kapërcyllë të shekullit ishim pjesë e saj të gjithë shqiptarët. Akademik Kodra ndodhet në Shtetet e Bashkuara për plot gjysmë shekulli, por nuk ka rreshtur së punuari për çështjen kombëtare. Modestia dhe krenaria për këtë njeri që sot e takojmë këtu me pyetjen e parë. Do të revokojmë kujtimet nga e kaluara, ju braktisët Kosovën në vitet më të vështira në 1956, në kohën famkeqe të quajtur të Rankovicit. Nga i vetë, profesor Kodra, rrugtimi jute deri më sot, sakrificat, në përgjithësi, një përmbledhje të shkurtër nga ona jote. Është një privilegje dhe një gëzim jam i madh që sot dhe vinë gjenerata edhe njerëz të profesionit nga vendindja ime, nga Kosova, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe ju përgëzoj juve, ju përgëzoj të përshëndes të gjithë kosovarët, përshëndes të gjithë ata që kanë pushtetin sot dhe mënohen për të mirën e kombit tonë. Në kohën 1969, unë kur marova si burgosën burgun e Pejës komplet, burgjeve që kom kalu, s'ka burg Kosova që s'kom qenë, të fillu nga Mitrovica, Prishtina, Gjakova ishte venim, se unë u mora me aktivitetet si në zonë si shkollës nërmali në Gjakov, në ndretimin e profesor Kadrik Pusarit, Alirza Boshnjakut, Kemet Gojanit, Sabat Sheu, të gjithë këta, Alirza një pesuareke që ta shëmë kujtojë, për gjithë këta janë ajo elita që ishim grupi, që përnëshim qëlimi kryqësorë një jonë, ishte me qitë flamurin, profesorin në mledhë ke Kadrik Pusare dhe në pytë ke nga jemi. Hysni Shala i Suharekes, e më kujtojë tash, pesuareke, ti prej shtogut, në ora 12 të ajten, neve do të qeshim flamuritit komtar. Edhe kjo ishte puna jonë, si student që ishim, u mërshim me punë të vogla. Kurse Adem Demaci që ishte në burg i burgosër dhe këta që ishim më të rritur, ju beseshin dhe tyra më të rana. Edhe kështu që shpesh herë, qëlimi im ka qenë gjithmonë nga kjo edhe kuda që gjojshim flamuritit e Jugoslavisë e lidhshim bishtin e një qenit. Unë kom qenë i njoftun për këtë veprim të asaj kohë, që në shkollë të mesme. I dënum disa herë, babën më arrestoshin në Shtog, edhe më bishin në policitë i Shtogut, mu më arrestoshin në Gjakov, edhe u takoheshim bashkë edhe aty një herë dhe fatkesisht nuk duhet që të përmeni emnin se ka qenë shqiptar, i tha babes, ky për në aprish bashkim në vlazim të dhe i ra shpull babes, edhe ishe një dhimje e ranë, ku i ra shune zëtrish, në fjallë, edhe kështu që më ledhëm prej Shtogut dhe deri në pej të më rafur gjatë ketë rrugës tërturat. U bënd të padërushme tërturat edhe i ka në Amerikë në vitin 1969, në lashtë dy vajza edhe për 7 vjetë që kom pa vajzat e mija, ma 7 vjetë jëmë këthy në Kosovë edhe njëna tha unë e vi, a din që jëmë unë e baba, tha po e di, po kurse Milihati që sa do është edhe nan, edhe gjali i saj është policë në Shtetë Bashkumën të Amerikës, më tha unë nuk vi, po pëse zhvjen, po ardhë gjyshja edhe unë do të vi. Dhe më thonë edhe sot kalon pasoja ajo kohë që 7 vite ishin të dame, edhe atëre kom marrë dhe dy vlazen, atëre kom qenë taksist, kom punu natën si taksist, ditën kom shku në shkollë, kreva akademinë e policisë, punova si policë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për 7 vite, ma vonë pashë që diçka është, më duhet ma tepër diçka, edhe filova me studiova psihiatrinë. Arsyeja pse filova psihiatrinë ishte, a ishte unë gabim, i rafën nga baba, i rafën nga koshia, i rafën nga mësusi, i rafën nga shteti, me fjallë tjera të rafën të gjithë, edhe thasht, është me mund diçka, nuk është konë në regullë si njëri, apo me ata njerëz. Edhe e erda të konklundimi sot, masë që punojnë në që 30 vite,
në të gjitha spitalet e shtetit New Yorkut, përgatiti kuadrat të këtë botës, në tri universitete, e pashë që nuk është kërgja, nuk është kanë në mangë me mu, për ishte kanë mangë me mungesin e përgatitjes tyne edhe të shtetit vetë. Si pinjoll të parë televizjeve, pëthuja kombëtare, sidomos në kam betur tash të cekit të Kosovës, sepse ne ishim në nësundimin Jugoslavë, në një mizerje ledhatuese, që në anën në publiku të shfaqte një melankoli, ndërsa në prapasken vepronte me gjithë mekanizmat anti-shqiptar. Ardhja juaj në Amerikë, sikur i konsolidoi radhët dhe dhat maksimumin për vetmitje, bëhet fjalë, qoftë në Akademinë e Shkencave, por edhe në ngjarjet që pasuan. Profesor Kodra, si diaspora shqiptare, si u organizuan në ato vitet e hershme? Në vitet kur kemi ardhe këtu, kishte shumë pak shqiptarë, edhe aqë ma pak kosovarë. Kosovarë kishte shumë pak. Në vdesht me ble gjamia, në vdesht me ble kisha, bom teqe, ble më vëreza. Edhe kështu që filloj komuniteti jonë, edhe unë me thonë drejtën 7 vite shtu në dileve kom dhënë mësim të gjithë në gjansëve shqiptarë, në Institut Alvarod në Brooklyn, me i përgatit një kuadër të re për si mune me ndimu ma vonë, masë që unë arrita gradën më të lartë akademike në Amerikë edhe në botë, PhD, duhet me shpik diçka që ka shpik kush në rruzën të kësorë, që është regjistruar në kongres, pra ndena mora shkizofrenin. Edhe ne ishim tre profesor shqiptari, një ishte Arshipipa që u morë me qeshtet gjuhës, edhe ishte Shkodrani ky i u morë me Samir Epishti, që u morë me politikë. Që të dy të një, pa, atëherë unë, kjo ishte andra Martin Camës, profesor Martin Camës edhe profesor në Shkuliqit për të bani akademi që 120 kombe në shtetet bashkumet Amerikës, se cili kom ka akademi në vetë, për pas na që shqiptarë nuk e kishim. Kjo ka qenë andra e këtyne që ju përmenda. Ma vonë kërë unë diplomova, arrita gradin, e i bana kërkes shtetit, edhe u pranu, ku unë jam kryetari i Akademisë Shqiptare Amerikane të Shkencave, qysh me vitin 1998, ma vonë është profesor Lviv Vebiu, edhe doktor Adem Harxhi, edhe kjo vazhdoj, edhe tash kena rrit të gjithë albanologët me qenë në një vend të kombit tonë, Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë, gjitha të trojeve shqiptarë, kudo që jetojnë shqiptarët, ata janë antarët të akademisë, edhe albanologët një vend, doktorët një vend, edhe të gjitha nivellet akademike, kështu që kena rritë paka shumë, tash përshof një harmoni akademike për çdo problem kombëtar, kauzë kombëtare që ekziston, kur ishte arrestimi i kryeministrit ton komandantit Ramush Haradini, na u morëm seriozisht me dupanten, edhe kemi dokumentacion të bollshëm ku kemi pasur me dupanten disa herë, edhe ashtu ndodhe edhe në Francë prapë s'dyti herë, prapë jena marrë me merremi vetëm me kauza kombëtare, radika, çështja radike, kur maqedonët filluan radikën me deviju, prap neve u morëm me to. Ma vonë enciklopedia maqedonë, kur thashë që shqiptarët janë me bishta, prap neve u ballafaqum me akademiket maqedonas, derisa u bindën ata edhe tërheken nga. Pra nëna, çështja sfidat e kombit ton janë të vazhdueshme. Unë menova tashti ishte një gëzim i madhë, mas lirijes, mas gjitha këtyne që u bo, që neve do të shkojmë, do të jemi më të knaqën, do të jemi më të lumtur. Unë vinë Kosovë, vinë Shqipëri, Maqedoni, mirë për si duket, disi po qalojnë gjanat, kisha frikën e këtyne mujahedinve, vehabistave, njerëzve që i paguën nga qarqe të ndryshme, qofshin serbe, greke, ose të tjera,
Atëherë takova unë imamin, krye imamin Zotin Tërnavën, e takova dhe Skender Buqpapën në Tiranë, takova në Macedoni, Raish Recep Sulejmanin, edhe i thash që na duhet me pas kujdes, neve me gjitha jemi shqiptarë, nuk na lidh asnjë gjë me arabët, as nuk na lidh me kurgjë, na duhet kombi dhe atë me gjitha, feja është personale edhe besimi është personal, kisha më thonë. I dham karak se pune, dhe i thash nuk du që të bëham edhe që na kalpish që t'ja bëjmë shefin Amriks, edhe t'i marim njerës të në qafë kotë, edhe këto du të me të kini kujdes, parasysh se ka edhe shumë njerës që i marim njerës të në qafë pa asë, du në me qenë vëdishëm, edhe kështu që i këmë dhonë karar paka shumë ti problemit. Ma vonë, u bonë shumë komandanta, na komandant të une, komandant taj, komandant këj, komandant atjetë, me komandant Ramushin e kisha taku një 2-3 herë, kishim sharu gjanët nga afer, por më deshtë mu taku edhe me Ali Ahmetin, ku këta djemë janë djemë që kanë dhënë prova, që e dojnë Adheun, e dojnë kombin, edhe unë jam në dispozicionin e ty në 24 orë, kam shumë respekt për ta, me fjalë tjera edhe politikanët, ashtu i kom taku të gjithë me Sali Berishën, me presidentin Mëshiun, me gjithë. Kështë që e mrenë situatës, paka shumë, se që ka do që të ndodhe, jenë ekspertat që merën me një problem. Me fushat përkatëse. Duke dashur që të rikthehemi tek zona filla e bisedës tonë, ajo që ka gjeneratës së pas luftës më shumë të intereson, është se thjesht për asimilimin e shqiptarëve, apo për përzënjen, apo për shfarosin e tyre, kishte një projekt. Dhe i projekt, jo rasisht, ishte hartuar nga Akademia e Shkencave në Beograd. Dhe ju jeni pikrisht ajo gjenerata që u vut në sfid, qysh në start, duke i parë projektet qoftë të Qubrilovicit e Qosicit e akademikve serb që në anën ndërkombëtare lunën rolin pozitiv, ndërsa në anën e mbrëmshme zhvillonin projekte shfarosëse, holokauste. Profesor Kudra, ku e shef Akademinë e Shkencave të Shqiptarëve, sepse unë për mua ekziston një akademi, qofshin ato të nëmenura në për enklavat e Shqipërisë tonë. Si, ku është akademia sot? Ku janë akademiket sot? Kanë projekt për të ardhmen, sepse si që dim neve shqiptarët mbeten ende edhe për një shekull tezë problematike e Ballkanit, sepse jo të gjitha problemet të shqiptarët janë të zgjidhura. Ju faleminderit, por un kam marrëdhënie të mira me Akademinë e Shkencave të Shqipërisë, po ashtu edhe me atë të Kosovës, para një muaj dite ka qenë me një antar i akademisë tonë një takim në Akademinë e Shkencave të Prishtinës me Zotin Dacin. Dhe kemi bashkëpunim. Akademia këtu në Amerikë është deshtë shumë kohë mu ka deshtë me i bindë Akademinë e Shqipërisë dhe atë të Kosovës, që neve duhet të ndryshojmë stilin e akademik, e cili është këtu në Amerikë. Në Amerikë, akademia jonë ka 4 faza. Ka profesor doktor, që janë 32, edhe 16 huj, që janë profesor doktor. Mirë për ka të drejtë me qenë edhe me fakultet. Ka drejtë me qenë edhe një biznesmen, ka drejtë me qenë edhe njëri thjeshtë. Vetëm qëtë njëri thjeshtë që dërë me kumëte fridhans për të miren e njerëzis, për të miren e punve. Si është kjo punë? Kjo punë është që shkenca pa lek nuk punën, pa parës punën. Ai biznesmeni do më thonë gjinët edhe ndiman pëndën, shkencen. Edhe ata theshin jo, akademia duhet qëtë vetëm e akademikve. Këtu kishim shumë probleme, mirë po. Edhe sot e gjistona jo. Edhe mirë, por këta në Shqipëri, si duket, jenë ka bëjnë ndryshimin, unë e takova dhe profesor që është përgjest tash për akademisë Skënder Gjinushin, kemi shumë mardhonit mirë dhe e pëlqej këtë ideje
të reformimit të akademis, që t'ju jam mundësi, rinis, dhe akademiku nuk mundet me qenë, ajo është metode e vjetër, ajo është e kryu me nga bashkimi sovjetik. Për një se duhet reformuar për qasjet e akumulimit të lera. Edhe kjo a jona në Prishtinë, është e bome nga Beogradi, pra nena duhet një freski, duhet një reformim akademik, edhe më jullon shtek të gjitha tyne që kryojnë artit, kultura, të gjitha shkencët, vlerat mirëfilda që të marrin pjesë. Kjo është që kom problem me ata, për nëryshe duhet unë e lajmet e i këshyri të gjitha lajmet. Mirë po, unë nuk flej deri pej treve deri në katër e këshyri televizor në Beogradit Marić, atë reporterin Marić që aty e kom pa Sheshelin në emision marse 4 herë, kom pa Vëqicin, e kom pa të gjithi për cilja ata, edhe i analizoj, se nga profesioni jem psiatër, edhe nuk ka nevoj të atakoj njëri, unë po ka nevoj të ashof një intervist. Ashtë një sindroma, ashtë një sindje e sërve në kashi shqiptarve? Edhe e shof, me sa më lef, e shof që ata e rejnë popullin sërb maspari, e rejnë kombin e vetë maspari, tu e ushqy me gjana që ato nuk kanë për të ndodhur asë një herë, asë neve si kombë, por edhe shtetet bashkumet të Amerikës nuk kanë me lanë asë një mënyrë, edhe mënyrën se si, një mënyrë cinike, flasin, ajo më të regon një papjekuri edhe ende, ata nuk është faj që neve si jemi në gjendje të bisedojmë me ta, ata nuk janë në gjendje me bisedu me ne. Parasysh se nuk janë zhvesh nga shovinizmi, nuk janë zhvesh nga krimi që kanë bë, ata na akuzojnë neve kur dihet në këtë botën e din krimet që janë bë, edhe e shof që të gjitha ato i lidhin, tu e shoh kombin ton, edhe tu e shoh Amerikën, edhe tu na jemi me Rusinë, edhe neve po na vdesht puna, neve në mëna orë se marrim Kosovën, e janë disa idiotizmat kohës. Pamfletat cilat tashma janë? Janë bajatshme. Janë me të vërtet, janë bajatshme, për arsye se sot, unë e maj men, kur unë me shokët e mi në Grand pishim kafe, edhe luftë o bëjke në Drenicë, edhe neve nuk e dishim. Kurse sot me një SMS-e, këtë ka është shqiptarë, është qohët në kombë. Në të gjitha troje shqiptare, të e fillu pej me dvegjës, Bojanovësit, Malit Zi, këtë shqiptarë, kuda që jemi jashtë e mrena, neve, në qofë se ata menojnë që do të me luftë, me forcë, ata tashti kanë për ta gjithë, se ata në patën gjithë, të pa përgaditur. Na ishim patë, armatosën, nuk ishim përgadit për një gjënë tilë, po kurse kësha i radhe, atë domi ka me qeni tyne, jo i joni. Duke dashur që të mbështetim nga fjale urë populore, lumi fle, po armiku nuk fle, duke dashur që të kemi sa më pak armish dhe në shqiptarët jepim rolin tanë konstruktiv në Gatishullin Balkanik dhe që për herë të parë në historinë e njerëzimit të kemi një liri dhe të jetojmë në pashë me fëqinjë tanë, por duke respektuar njëri tjetërin, duke njërë vlerat. Profesor Kodra, komuniteti shqiptar amerikan është një bërtham për shqiptaret në përgjësi që jetojmë në atë Gatishull. Qka do të kishit dhanë përësi ose mesaj për shqiptaret në përgjësi që jetojmë në Gatishull në Balkanik? Neve do të kemi maturi edhe pjekuri qytetare, mas pari. E keqja e jonë është neve së dhe votojmë një person edhe të nesër e shajmë. Duhet të mësohemi të jemi qytetarë të ndërgjeshëm, që të jemi në shërbim të kryeministrit tonë, të respektojmë presidentin tonë, të respektojmë njerëzit që i kemi votu vetë. Kur të kesh punën të vota, vota është hynore, është e shajtë,
atëre bënë detyrat e shtëpisë tamam, por në qoftë se e voton, kanë marrë fund votimet, atëre duhesh me pas respekt për njerëzit që udhëheqin, për njerëzit, për shtetin, edhe mos më vuan asgjë për mi atë dheun edhe për mi kombin. Jemi në prag të vitit 2018, po na vjen Krishtlindjet, kishim 28 nëntorin, por edhe vitin e ri, në emën të televizionit tonë, të zemrës dhe të pashëndetit.